Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i ignoroni këto shenja, pasi tregojnë se zemra juaj nuk po punon ashtu si duhet. Mësojeni sa jeni në kohë. Si pas qëndrës për kërkimet në parandalimin e sëmundjeve, rreth 610.000 njerëz vdesin nga problemet e lidhura me zemrën vetëm në SBA. Si burrat, ashtu edhe gratë, preken nga sëmundjet e zemrës për shkak të arsyeve të ndryshme, të lidhura me mënyrën e jetës dhe probleme të ndryshme shëndetësore. Që ju të ndërgjegjësoheni për shëndetin tuaj, ne do ju tregojmë shenjat se tregojnë se keni probleme me zemrën. Një nga shenjat kryesore që mund të tregojë trupi juaj është kolitja e vazhdueshme. Kolitja e vazhdueshme mund të jetë gjithashtu një shenjë e sëmundjeve kardiovaskulare. Kolitja që përmban gjak është një nga sinjalet që tregon se keni probleme me zemrën. Sidoqoftë, kolitja është një nga nën simptomat e një simptome shumë serioze, e cila është humbja e papritur e frymëmarrjes. Ndaj nëse keni kolitje të vazhdueshme, shkoni më njëherë tek mjeku. Një shenjë tjetër është dhimbje në krah. Shumë burra përjetojnë dhimbje të krahut të majtë, ndërsa gratë përjetojnë dhimbje të njërës ose të dy krahëve. Disa gra kanë thënë gjithashtu se kanë përjetuar një dhimbje të pazakontshme në bryla përpara se të pësojë një sulm në zemër. Kjo ndodh sepse dhimbja nga zemra juaj kalon në palcën kurrizore, ku shumë nerva të trupit janë të lidhura me trurin, dhe kështu ngatrohen dhe metoda e krahut që ka dhimbje mund të ngatrohet, por gjithashtu është një shenjë e sulmit në zemër. Nivelet ekstreme dhe të pazakonta të ankthit. Disa studime kanë treguar se njerëzit që vuajnë shpesh nga ankthi ekstrem janë të prirur për sëmundjet e zemrës. Ankthi mund të shkaktohet ose nga mënyra jetës shumë stresuese ose nga çrregullime të ndryshme, duke përfshirë çrregullime të panikut dhe ankthit fobik. Disa nga efektet e ankthit përfshijnë takikardi, rritjen e presionit të gjakut dhe uljen e rrahjeve të zemrës. Një shenjë tjetër janë fryrja e këmbëve. Kur zemra juaj nuk pompon mirë gjakun, lëvizja nga ana tjetër e gjakut rrjedh në inde për rreth dhe këmbët tuaja mund të jenë zakonisht të fryra, për shkak edhe të gravitetit. Kjo quhet edemë periferike dhe shumë njerëz që kanë përjetuar këtë sëmundje të zemrës e kanë pasur edhe këtë problem. Por akoma është një simptomë shumë e zakonshme në mesin e njerëzve me sëmundje të zemrës dhe duhet i kushtoni vëmendje të madhe. Mungesa e oreksit dhe ndjenja e të përzierave mund të jetë një shenjë e sëmundjeve të zemrës. Shumë njerëz që vuajnë nga sëmundjet e zemrës tregojnë mungesë oreksi, por gjithashtu edhe nauze dhe nëse nuk kanë ngrënë vetëm disa kafshata të vetme. Arsyeja për këtë është grumullimi i lëngjeve rreth mëlçisë dhe zorrve që ndryjnë në tretjen e duhur. Këto simptoma zakonisht ndiqen nga dhimbje barku dhe nëse i përjetoni të gjitha së bashku, duhet të shkoni më njëherë tek mjeku. Humbja e vetdijes ose të fiktit. Humbja e vetdijes është një nga shenjat më të zakonshme të njerëzit që kanë probleme me zemrën. Kur zemra nuk pompon mirë gjakun, bëhet shkak për qarkullimin e gjakut të bllokuar në njërën nga arterjet të bllokuara ose ngurtësohet një valvul. Nëse ndonjëherë ndjeni gulçime që u bie të fikët për një periudhë të shkurtër kohore, thirrni më njëherë një mjek dhe bëni kontrole të menjëhershme të zemrës suaj. Skuqja e lëkurës ose njolla të pazakonta. Ekzema dhe herpesi janë faktorët më të rrezikshëm dhe më të lartë të sëmundjeve të zemrës. Sipas një studimi, 48% e atyre që kanë ekzema rezultojnë se vuajnë nga presioni i lartë i gjakut dhe 29% kolesterol të lartë. Nga ana tjetër, ata që kishin herpes kishin 59% më shumë gjasa të pësonin një sulm në zemër. Lëkura juaj do të zbehet ose do të marrë një ngjyrë kaltëroshe. Kjo nuk është një nga simptomat më të zakonshme, por kur shfaqet, ndodh për shkak të fluksit të zvogëluar të gjakut. Një numër i zvogëluar i qelizave të kuqe të gjakut mund të jetë shenjë zemrës suaj se nuk po pompon gjak ashtu si duhet. Ndaj duhet të tregoni të vëmendshëm. Mos ja anashkaloni asnjëherë këto shenja, pasi në të kundërt do ju kushtojnë jetën. Është shumë e rëndësishme të tregoni të kujdesshëm dhe të arsyeshëm dhe të shkoni më njëherë tek mjeku nëse trupi juaj i shfaq këto shenja. Por gjithashtu, nëse keni shtrëngime në krahror, mos anashkaloni.
Nëse keni dhimbje, blokime ose shtrëngime, jo në anët e krahërorit për në mes të ti, atëherë duhet të bëni një vizitë mjeku i zemrës për të kuptuar më shumë. Frymëmarrja është një shenjë tjetër. Sipas të dhënave, një tjetër shenjë paralajmëruese është mungesa e frymëmarrjes. Nëse zemra nuk funksionon mjaftueshëm dhe nuk furnizon me oksigjen gjithë trupin, atëherë ju do të keni mungesë të ajrit. Rrahje të çrregullta të zemrës. A keni përjetuar ndonjëherë ndjesinë, sikur zemra do ju dalë jashtë nga krahërori? Po ndjesinë, sikur ajo rresë së rauri për një sekondë, a e keni përjetuar? Ky çrregullim i rrahjeve të zemrës është një shenjë problemeve me zemrën, ndaj vizita tek mjeku është shumë e rekomandueshme. Humbja e ndjenjave. Humbja e pashpjegueshme e ndjenjave ka të bëjë me probleme të ndryshme, por një nga këto kryesore është edhe lidhur me zemrën. Nëse kuptoni që keni këto shenja, këshillohet të vizitoheni tek një mjek në mënyrë të menjëhershme, në mënyrë që të parandaloni çdo problem të mundshëm. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu. Gjithçka që hamë dhe pim ka një ndikim të fortë në organet e trupit tonë. Deri më tani keni mësuar për ushqimet që i bëjnë mirë ose keq zemrës. Më poshtë do ju tregojmë pijet më të rëndësishme për shëndetin e këtij organi. Uji. Uji është pija ideale me 0 kalori dhe 100% hidratim. Ju duhet të pini të paktën 6 deri në 8 gota ujë në ditë. Atë mund ta pasuroni me pak lëng limoni ose kastravec dhe kësi soj, jo vetëm që do të hidratoheni, por edhe do të merrni vitamina. Qumshti. Qumshti me pak yndyrë ose ai i sojës është një mënyrë shumë e mirë për të marrë kalciumin. Ekspertët sugjerojnë që të pini një gotë me qumësh në ditë. Qumshti ndihmon në uljen e nivelit të kolesterolit në gjakë. Çaj. Ekspertët thonë se çajrat kryesisht ato bimor uljen rrezikun e iktusit në zemër ose sëmundjeve të zemrës dhe disa lloje të sëmundjeve të ndryshme. Nëse njeriu konsumon 3 filxhan çaji në ditë, rreziku i atakut në zemër ulet me 11%. Zgjidhni gjithmonë çajra bimor dhe jo ato me produkte industriale. Kafeja. Kafeja është shumë e rëndësishme për zemrën. Por këto vlera largohen nëse e pasuroni atë me shumë krem ëmbëlsues artificial. Këto të fundit shtojnë shumë kalori në organizëm dhe kështu do të rrisin kolesterolin. Përveç pijeve ju duhet të konsumoni ushqime të cilat mund të mbrojnë zemrën tuaj. Ju duhet të konsumoni drithra. Drithra si gruri, orizi me ngjyrë kafë, tërshëra, thekra, elbi, qiqra dhe quinoa janë të pasur me fiber, të cilat mund të ndihmojnë në zvogëlimin e kolesterolit të keq LDL dhe në zvogëlimin e rrezikut të sëmundjeve të zemrës. Perimet me gjethe jeshile. Perimet me gjethe jeshile si spinaqi ose zarzavatet janë të pasur me vitaminë, mineral dhe antioksidantë. Janë një burim i vitaminës K, që ndihmojnë në mbrojtjen e arterieve tuaja nga koagulimi i shëndetshëm i gjakut. Perimet jeshile gjithashtu janë të pasur me nitrate, të cilat kanë treguar se reduktojnë presionin e gjakut, zvogëlojnë ngurtësimet arteriale dhe përmirësojnë funksionin e qelizave dhe mbulojnë enët e gjakut. Frutat e pyllit, luleshtrydhet, boronicat, manaferat dhe rozberi luajnë një rol të rëndësishëm në shëndetin e zemrës, sepse janë të pasur me antioksidant dhe antiocianin, të cilat ju mbrojnë kundër stresit oksidativ dhe inflamacioneve që kontribuojnë në zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Boronicat mund të ndihmojnë në kontrollin e presionit të gjakut dhe koagulimin e gjakut. Vaji i peshkut. Peshqit si salmoni, sardele dhe toni janë të pasur me acide yndyrore omega 3, të cilat janë studiuar gjërësisht për përfitime shëndetësore të zemrës. Në një studim me 300 njerëz, ngrënia e salmonit 3 herë në javë për 8 javë ka ulur ndjeshëm presionin e gjakut. Përdorni avokado. Avokadot janë një burim i shkëlqyer i yndyrnave të shëndetshme, të cilat lidhen me uljen e nivelit kolesterolit të dëmshëm. Një studim i bërë mbi efektet e 3 dietave të uljes së kolesterolit në 45 njerëz mbi peshë dhe obez në një grup që konsumonin një avokado në ditë. Grupi që konsumoi avokado përjetoi reduktimin e kolesterolit të keq, i cili rriti rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Marrja e të paktën 4.7 gram kalium në ditë mund të zvogëloj presionin e gjakut mesatarisht nga 8.4 në 4.1, e cila lidhet me një rrezik 15% më të ulët të goditjeve në zemër.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.